ata çfarë di është që konturi e ka dërguar një letër të qeveria jonë dhe ka thënë që po tërheqet ndërkohë që asnjëherë nuk ka pasur provat mjaftueshme për me thënë që unë i gjeta financusit. Dhe me thënë që ata kanë qenë në kërkim të financusve, si që thash, plot institucione financiare për shkak të politikave kundër përdorimit të linjitit, janë tërhequr nga financimi dhe ata kanë qenë. Ata nuk e kanë dhënë këtë arsytim. Në arsytimin e tyre zyrtar është tërheqja thjesht. Mirë po kanë qenë kundër, do më thonë kundër tarifave të burimeve të ripërtritshme, kundër çdo gjeje. Dhe sot i kemi që 9 muaj në qeveri e kanë refuzu gazin, e kanë refuzu projektin e gypit të gazit Maqedoni Veriore Kosovë. Edhe cila është alternativa e tyre? Për 9 muaj, këta kanë dru borde, kanë pru njerëz në emër të ekspertizave, militant politik të cilët po dalin që as ekspert nuk janë, sepse po t'ishin ekspert, këtë gjendin emergjente kishin pas me e shpallë para disa muajve dhe jo sot. Do thot, janë vonu pothuajse në çdo gjë dhe sot ni, ender nuk e dim se cili është vizioni i qeverisë kurti për energjinë elektrike. As nuk e dim nëse do shkojnë me gazin, sepse gazin edhe pse kanë refuzu, kanë dalë konferencë për media, ministrja ka thënë heqim dorë nga gazi, tash po thonë që jemi duke e konsideru për ma vonë, ne ender nuk e dim këtë sigurt, nuk e dim nëse këta dëshirojnë që të ndërtojnë termocentralë, dhe më thanë të bazuar në linjit, nuk dim asgje, faktikisht nuk ka ndo një vizion të qartë se nga do të shkuhet. Në anën tjetër, gjendja sektorit e energjisë elektrike, unë e thashe dhe sot në seancë, e kam thanë edhe herave tjera, është edhe si rezultat i privatizimit jo të duhur të rjetit e distribucionit, e cili ka kryu një monopol në treg, edhe në këtë mënyrë e ka largu se cilin investitor i cili është i interesum për me bëti qka në këtë sektor. E ka vu Kosovën e pozitja të jashtëzakonshme, dhe më thonë, për me mujtë sot me ardhë dikush, me ndërtu një termocentral, e dini që herën e kalume është dashtë me kryu një ndërmarje publike, me i garantu që ati kompanisë private që për 20 vitet e ardhëshme unë këmë e tabli energjinë elektrike me në qmim fix. Dhe atëher janë të me rrutë gjithë, se qysh ka mundësi me u kontraktu energjia elektrike me qmim të dhe tero kilovati, mirë po sot po e shohim. Dhe më thonë, kemi ardhë në situatë kur duhet të blejmë edhe me 515 euro kilovatin. Dhe thotë, kjo në fakt është situata. Ata nuk janë pa fajë dhe ata nuk muin, dhe më thonë, me e drejtu gishtin ka kush do tjetër pos nga vetë vetjat. Në anën tjetër, shefën e grupit parlamentarë, dhe me thonë, zonën Gusarit, që mund vjen këtë që shpesher duhet a përmenin, ku am kush gjo personale me të, mirë po vetë vendosja është ajo që në ashtyn me e përmenin, sepse nuk mund është me akuzu tjertë të cilët kanë qenë të involvum në këtë privatizim jo të duhur, ndërko që sot, dhe me thonë, i ke brenda partistane njerës të cilët i amneston komplet për të kaluarën e tyre politike. Në që ka marë pjesë në këto procese të cilat vëtë ndërës atash për i kundërshtu? Absolutisht, dhe më thonë, në ndërku që sot të tha aty në seancë që Zoti Shatri, prapë më vjenë kjo që po e përmend, dhe thotë në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës e ka përkra privatizimin. LDK-ja si parti politike ka qenë gjithmonë pro privatizimeve. Ne konsiderojmë që ndërmarit publike, qofshin ato publike, të cilat nuk mund të mbajnë vetë vetën, nuk mund të mbajnë, dhe me thanë, gjatë gjithë kohës me subvencionime, dhe në qofë se konsiderojmë që një kompani private mund të akry me mirë këtë punë, atëherë ne, mirë po Lidhja Demokratike e Kosovës, nuk e ka asë një përgjësi që në vitin 2012 distribucioni privatizohet për 26.3 milion euro. Kemi qenë po aqë kunder sa vetë vendosja në atë kohë në opozitë, sepse dhe ne kemi qenë në opozitë. Na jemi për privatizim, po jo për privatizimin e kësaj forme, e cila e ka kriju monopolin në tregë. Sot i ke të licensuar 7 furnizus, si që është Kesko, dhe vetëm Keskon e kemi funksionale. Sepse me kontratën e privatizimit të distribucionit, Keku e ka obligim, komplet energjin elektrike, fillim e shtja ofroj Keskos, dhe ma vonë, qoftë se Keskoja nuk e donë do një kilovat, atërë të ofroj në tregë. Dhe Keskoja, me qenë se Keku prodhon ma pak se sa konsumohet në Kosovë, atëre Keskoja, dhe më thonë, veç gjatë verës mundet me pas të prica për Kekun, e cila mandeje dhe eksporton, për ndryshën këtë sezon, nuk ka shansë asë një operator tjetër me blie energji.